Përshëndetje, miq të dashur. Përbëj këtë video, pa dash me bo video, sepse e bona një më herët, e postova, po e pash një këtë Enver Bytyqi, profesori nga Shqipëria, se tregon se si pas ka dasht Fatos Nana me nda Kosovën, jo me nda Kosovën, po me bo Beogradin kryeqytetin e Kosovës. Si ka mundësimi që dashër kështut, mos me na dash Shqipëria, jo Shqipëria, domthonë qeveria e Shqipërisë, prej Enver Hoxhës e deri më sot. Asnjë qeveri nuk e ka dash Kosovën. Si ka mundësimi të dashër? Si ka mundësi me pas hasmëri me neve, si qeveri po folë, se jo si popull, se popull është që shtojnë spanjolët maravillosë, është shumë popull i mirë, sikur ata im një. Ne nuk urrejmë, por politika, si ka mundësimi të dashur nuk po muna me paramendu. Kur e ndëgjova Enver Bytyqin, u miku truni, se si pas ka dasht Fatos Nana në Greqi, me adhon Serbis, edhe me nënshkru që Beogradi me konë kryeqyteti i Kosovës. Po, shkojnë miq? Ata janë përpjekë që kryeqyteti i Kosovës jetë Beogradi. Ka një rast për këtë që t'ja rikujtojmë njerëzve? Po si? Në 97, në nëntor të vitit 97, Fatos Nana, kryetari i Partisë Socialiste. Domthonë para luftës, një vjet para luftës, domethënë, e kanë kurdista, pas kanë kurdist Fatos Nana, ai greko, por me bo se Beogradin kryeqytet Kosovës. Çka mendon Serbia, çka ka menduar Serbia, çfarë përgatitje ka bo, se ka ditë që lufta po vjen. Runa Zomic. Shkojna? Në Kret. Po. Me takoj Milošević në një takim rajonal. Me ndërmjetësinë e kryeministit grek. Në atë takim, nga burimet të brendshme, në këtë takim ishte edhe Pascal Milo, ministri i jashtëm. Ministri i jashtëm i Shqipërisë, domethënë, edhe Fatos Nana kryeministri. 97-ën. Të repërsëritim që me ja rikujtu popullit, 97 domethënë Shqipëria pas ka dasht me lanë Kosovën ndër Serbi. Qysh e ka lënë Enver Hoxha në atë kohë. Ky është turpi i botës. E tash dashti me lanë edhe Rama prap. Pse? Për çfarë arsye miq? Për këtë arsye pe di. Por nuk është kjo patriotizmi këtë pare më rëburi dhe jetë. Të kime vdek milion tona. Ku për jetë populli shqiptar? Pse për përqani popullin, pse për dani popullin e vla? Po i flas politikës, kryeministra, presidenta. Miq, pëndëgjojmë. Por Pascal Milo nuk u pranu që t'ishte në takim me Miloševićin. Ishin 8-8, vetëm Miloševići dhe Fatos Nana. Kryeministri i Shqipërisë me kasapën e Ballkanit në takim në Greqi. Me kasapën e Ballkanit. Jo çfarë gjende pas ka qenë, bjerim. Ishte njoftuar Albright për këtë takim. Po. Albright, sipas të dhënave dhe burimeve të informacionit, kishte porosi që takimi të jetë i shkurtër thjesht për të dhënë mesazhin që Shqipëria nuk është një vend që destabilizon rajonin. Dhe nuk Domethënë, por neve në ka problem, na nuk dojmë destabilizim, në shkruaj edhe në rregull jenë. Kush po ja ka në Kosovës? Në farë mënyrë çështë do bëjmë. A dini pse miq? Prej Enver Hoxhës deri më sot duhet i Roma nuk e dojnë Kosovën as kosovarët, sepse e dinë që kosovarët nuk mund me shtinë kthetra. As ka mujt turku, as ka mujt shko. Kjo është miq të dashur. Menimi im, nashta po gaboj, po menimi im është ky. Se mos me dash në shtet, mos me dash Kosovën, që fol shqip,
merr frim shqip, har shqip, jem një popull, baba jam më ka lindë në Shqipërinë, fjerë, li bash fjerë. A jem këtë lidh. E këta hora me këshirë me nda Kosovën për Shqipërisë, apo Shqipërinë për Kosovës. Unë nuk e di popullë e mi dasër në Shqipëri, a i ndigjeni këto ajo. A ka një demonstratë, a s'ka një demonstratë, Allah. Demonstratë pasësore, pa tjetër, me laps. Se veç ky, lapsi, i bjen këtë sanë të rezi, jo dhuna. Po shkojnë amiq. Kundër dialogut me tje. Por takimi zgjate 1 orë e gjysmë. Aq sa Albright ishte trondit, shpëndoll. Pse? Pra, u bë një takim I cili ishte prezumuar të ishte rreth 5-7 minuta. 10 minuta. Sa për të dukur, sa kamerat ta jepnin edhe kaq. Dhe u zgjat 1 orë. Dhe deklaratën që bëri në ambasat I takimi ishte. Kjo është normal, Kosova duhet të ketë kryeqytet. Kjo është arsyeja për si të ballit miq të dashur pse më shtini me bë këtë video. Se po më shqetësoi trupi kur po ndëgjoj. Është hera 3 që po ndëgjoj në njëjtën video. Por me kuptu mirë, me ja kuptu thelbin. Kjo është merë miq të dashur. Vlla jam që më mlon mu në Serbi. Me malon kryeqytet Beogradin. E jo Tiranën. Apo Prishtinën. Apo cilin do të qoftë. Veç a fol shqip. Për çfarë arsye më nalon në Serbi? E pyes kryeministin Rama tash, sa është tash kryeminist. Për çfarë arsye? Dashte më nalon me Serbinë. Edi Rama. Për çfarë arsye tha toka Mitrovicit s'është e askujt. Domethënë kur nuk është e askujt, qesin zarat. Kuna ti bjen I bjen. Këta dihet që I merr Serbia. Mendimin tonë. Edhe mendimin shumë të nasë janë. Që për dhe këllë dhe kjo hake. është merë miq. është merë për besë merë. Shkojnë miq? Beogradin. Kosova duhet të ketë kryeqytet Beogradin, e ka thënë Fatosllano në 97-ën. Unë kam që 4 vjeç as. Në nëntor të 97-ës. Në nëntor të 97-ës. Unë kam bërë, besoj, një 3-4 analiza dhe komente për këtë. Ata janë për... Bravo të koftë Enver Bityqi, zotë trujt, për to informacione kaq të sakta, kaq të mira. Unë kam dëgjuar edhe më herët, po s'kam besu. Sinqerisht po them, nuk I kam besu këto sane. Se më kanë në firë më kanë tregu, po si kam besu. Kam thonë që janë kot. Thashja thema që këthejmë fjalë popullore të na, po ja që të kanë të vërteta mi së dashë. Shteti onë, që ne e kemi andër, e kemi pas andër Shqipërinë, I na shkun në për burgje për Shqipërinë. Na duja ta, po flasëm miq të dashur politikisht, jo me popull, ose bazat populli është prefekt. Po flasëm si politikana. Këtë politikanat miq në Shqipëri që pas kanë qenë krejsuna në për një 80% qitën, me gjithë nga ona jonë. Që dikush thot na ka fal Rankoviçi, dikush thot do të më marrë 17 fshatra, dikush thot se më intereson fare hiç mua Lisa Serve veç Albin Kurti. Ja pra kjo është miq të dashur. Kështu që miq për fund, po I bëj apel. Vatani Albin Kurtin. I vetëm ky njeri që ka mbështu Kosovën, Shqipërinë dhe Maqedoninë. Edhe Malnizi, I bashku shqiptar. Miq të dashur, një për tonë, e tonë për një. Ju dua, Zoti ju rujt, aty ku jeni, mirë po ashtu vite radhës.